duke pas parasysh se çështja e parë elementare për shumë gjëra do thotë është ilmi apo është ditunia, vëllezërit e kanë paraqitur që dersi i parë do thotë më kanë lidhje me diturinë apo më kanë me ilmin. Kur folmi fjalën ilm apo dituni, do thotë kjo fjalë ka burimin e vet. Burimi i kësaj fjalës do thotë është libri i Allahut edhe është suneti i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Ashtu që fjala ilm të dietart e selefit apo të dietart e hadithit apo të dietart e parë të këtë umetit islam kanë thonë se ilm është ajo që ka thonë Allahu edhe ajo që ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Do thotë çka është ilm? Ilmi është çka ka thonë Allahu edhe çka ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Pse? Se ilmi është një peshore apo një peshoj çka i madh do thotë gjana tjera. E ajo peshore do thotë duhet të bëkon e sakt, e i sakt është vetëm se Allahu edhe i pagabushëm është Muhamedi sallallahu alaihi wasallam. Ndërsa krejt ata të cilët vinë mas Muhamedi sallallahu alaihi wasallam janë të pagabushëm edhe janë të pasakt, për ato syje do thotë ato gjana tjera do thotë është pikpyetja, quhen ilm apo quhen diçka tjetër. Kjellë më vlezër e ka zanafilën e vete, e cila zanafilë dhe thëtë ashtë Allahu atina i kosh mi falë, i cilis pari herë pra ato informatat e para, një hërit e para i ka shujtë në lehu në mahfud. Atëherë kër e ka urnua dhe thëtë lapsin për me shkrujt, e i ka thonë lapsi shka me shkrujt, ka thonë shkrujt që ta shka ta thamune. E në atë lehu në mahfud, e shkrujtën dhe thëtë libri ma i madhë, edhe libri ma i shenjtë, edhe libri shka nuk mundën dhe thot në ta me futën në dorë kur kush, pra ta syve se ka garantu Allahu atina i kush mi fal. Ku ka thonë në librin e tina, inna nahnu nezel në dhikra wa inna lehu le hafidhun, ne jemi ata të cilët e kemi zbrit dhe thot këtë Kur'an, edhe ne jemi ata të cilët dhe thot dhe tarujna. Edhe pse Muhammedi sallallahu aleyhi ve sellem shpesher kër i vishin ajetet prej Allahut, hakat këtë dhe thot me i zon apo me i kap me shpejtësi, ja tërheki vërrejtjen Allahu atina i kosh mi falë, duke i thonë, mos e lëvist i buzën shpejt e shpejt, se na jemi ata të cilët ta zbresmi t'ju edhe ne jemi ata të cilët ta rujnë edhe thotë këtë Kur'an. E deshte Allahu Azogjel që këtë ilëm, edhe këtë Kur'an, edhe këtë dituni të cilën e ka shkuj dhe thotë në lehu mahfud, po akon dhe thotë embrojtur edhe rujtëme, mi ashfash dhe thotë njeriut i cili dhe thotë ashtë khalife në si përfasin e tokës. Edhe njeri do thot mund të bëvon khalife edhe zëvendës, edhe më këmbës, edhe më uzu e tjerët, vetëm se nëse ju përmbahët ilmi të Allahot atina i kosh mi farë. E për këtë mësion, e zgjedhi do thot me lasin më të mirë, Gjibrilin a.s. Se si edin edhe vetë do thot, se melek janë të shumë, ashtu që ka prej djetarëve të cilët i ndajnë me lasin në me lasin noja dhe me lasin vogla, edhe pse do thot, është polemik e madhe se andohen me lashet në pënoja apo të vogla, po si pas punve të cilat i punojnë, apo këtë matë shenjta dhe matë madhe, dhe thotë është me lakëqja e vahjit, apo Gjebrilin e min, të sinë Allahu Azza wa Jel e ka zgjedhen, vetëm se për qëtë mision, me morë dhe thotë Kur'anin, edhe mi adërguë Muhammedit, sallallahu aleyhi ve sellem. Me lashet të cilën e ka zgjedhen Allahu Azza wa Jel, kur i përshkruun Allahu dhe thotë me lekët e tina në Kur'an, përmenë se me laqët dhe thot janë me dy krah, e disa me tre, e disa me katër, e kujna donë Allahu me ishtu krah, sa donë ishtën. E Gjibrili a.s. nuk i ka 2-3, po i ka 600 fletë, dhe thot 600 krah. Sa që kur i ka arës pari herë, Muhammedi sallallahu a.s. për një apru këtë ilëm, që ashtu që shka arë dhe thot në hadithin, e Muhammedi sallallahu a.s. e kam bluet dhe thot që jelin krejt komplet. Gjibrili a.s. me madhin e tina, të sinë ja ka dhonë Allahu Azza wa Jel mu shëndruhe në forma të ndryshme, e që atërë kër e ka padhë të të spari herë në formën e vetë, e kam luhe që jedhin krejt Gjibrili a.s. edhe pse i ka orë për nga meri sallallahu a.s. dhe njëherë edhe në forma tjera. Dhe të thotë, për ansin e madhe, qka e ka dhe të thotë ilmi, edhe qka e ka dhe të thotë ditunia, Allahu e ka zgjedhë dhe të thotë me laqen matë mirë, për mja dhonë dhe thot këtë emanet. E pastaj ka dashtë Allahu Azza wa Jel që me zgjedh dhe thot pejgamberin më të mirë për mja dhonë Kur'anin,
si që edhin edhe vetë se numëri për nga mërëve është i shumët, e pas taj pjatinve Allahu Azze Vajgjeli ka dalue, e me emna në Kurani ka përmen 25. E pjatinve 25-ve i ka bon dhe thot 5, ullul azmi minë rusul, duke njës dhe thot prej Nuhit, e pas taj Musës a.s. e pas taj Isës a.s. e Ibrahimit e Muhammedit sallallahu aleyhi ve sellem, e prej këtinve të penzve për sëri Allahu Azze ve Gjeli ka zgjedhën dy, të cilët janë dhe thot Ibrahimi a.s. edhe Muhammedi sallallahu aleyhi ve sellem, pas taj për sëri prej këtinve dyve, Allahu Azze ve Gjeli ka dashtë edhe ka zgjedhë Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem, të cilët i ka pregadit një ven në gjenet special, të cilën e ka veç Muhammedi sallallahu aleyhi ve sellem, i cili vend dhe thot është vendi i vesilës, pra të syrë se e ka pas misionin matë madhë edhe matë ronë në si përfashën e njërzis, aja ka ndë thot me qitë në shesh apo me prunë në dritë Kur'anin të sinë Allahu Azza wa Jall ka dash dhe thot me qitën për njërzit në si përfashën e tokës. Pra të syrë se e ka pas misionin matë ronë edhe e ka pas dhe thot misionin matë zorshëm, Allahu Azza wa Jall e ka zgjedhë dhe thot njeri unë matë mirë, aja është Muhammedi sallallahu aleyhi ve sellem. O lezen, Muhammedi sallallahu aleyhi ve sellem është njeri të cilin njerëzit mundohen me akuzue dhe mi thonë dhe lojgjona, por Muhammedi sallallahu aleyhi ve sellem edhe për madhnin e tina edhe për meritat e tina mundet me folë vetëm se Allahu atina i kosh mi falë dhe kur kosh tjetër. Pse? Se për me folë për danikan do është mu konën spaku në një rangë me ta ose pak manalë se ajë. E kur kush nuk ashtë në rangin e Muhammedi sallallahu aleyhi ve sellem, po këtë janë nërfun i rangit tina, ashtu që vetëm se Allahu dhe thot mundet me folin dhe thot për nderin e tina, edhe mundet me folin dhe thot për madhnin e tina, edhe mundet me folin dhe thot për obligimin e tina. Por ne, mujna me i për cilën, që ata të cilat i kena ndëgju, prej shokve të Muhammedi sallallahu aleyhi ve sellem, se që shakon Muhammedi sallallahu aleyhi ve sellem. Ashtu që Muhammedi sallallahu aleyhi ve sellem, ashtu që shka orë në hadithin të cilën transmiton Aisha radiallahu anha, a konën një Kur'an i cili heste në si përfashin e tokës. Që kja konë dhe thotë Muhammedi sallallahu aleyhi ve sellem, i cili e ka morë Kur'anin prej Allahut, edhe qatë Kur'an të cilën e ka morën, e ka futë në gjoksin e vetë, edhe qatë që e ka futë në gjoksin e vetë, e ka pasë në praktikën e vetë. Dhe thotë, zbatim i emanetit 100%. Dhe thot edhe me fjalë, edhe me vepra, edhe me mendime, edhe me krejtat. Ashtu që Muhammedi sallallahu aleyhi ve sellem është ai i cili këtë emanet e ka morë me përgjithësi të madhe, duke morë mësime prej vllaznive të vet pejgamber, sikur që ka ardhur thot ja Yahya hudhil kitabe bil kuwa, kur i ka thonë thot baba Yahyas, o Yahya merre këtë kitab, merre këtë libër me forcë, dhe thot mos e merr me hajgara apo tan metalje, e këto mësime do thot janë kanë mësime prej vllaznive të vet, se pejgamberi të gjithë janë vëzër, sikur që ka ardhur në hadithin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, e tulla e fundit do thot është Muhamedi sallallahu alaihi wasallam. Por Allahu ka dashur që Muhamedi sallallahu alaihi wasallam me zgjedh do të thot shoqëni më të dallume edhe më të mirë në sipërfaqen e tokës. Do thot nuk ka pas njerëz më të mirë se sa shokët e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Ka në hadithin e pejgamberi sallallahu aleyhi ve sellem, ku thot, khairul kuruni karni, thot, shekulli maj mirë, apo generata maj mirë, është generata e Muhammedit sallallahu aleyhi ve sellem. Dhe thot, janë konë bura, edhe janë konë, dhe thot, njerëz, të cilët këtë mision, edhe këtë ilëm, edhe këto begati, të cilët Allahu Azze ve Gjell, i ka qunë në përmjet Muhammedi sallallahu aleyhi ve sellem, kanë ditë me i morë vesh mas mirti, edhe kanë ditë me i rujten mas mirti, edhe kanë ditë me i përcjelen mas mirti. Dhe thot, nuk ka kush në si përfashin e tokës, i cili dhe thot, din me i kuptue, apo me i morë vesh, apo me i rujt, apo me i përcjel, apo me i kshilue, dhe një kanë tjetër ma mirë se shokt e Muhammedit sallallahu aleyhi ve sellem, të cilët dhe thot, e kanë terminologjin e posaçme, ashabur rasul, shokt e rasulullahit sallallahu aleyhi ve sellem, isha Allah i në njallë me ta. Se që shakon dhe thot kuptimi i tinve, lidhje me diturin,
në për librat të cilët folin dhe thot për diturin, folin shumë argumente dhe folin shumë gjona se qysh janë konë dhe thot dëgatshëm apo qysh janë konë sakrifikues që për me ardhën tërë të ki ilim apo tërë të ki dituni të sinë e ka pas Muhamedi sallallahu aleyhi ve sellem. Tregohet prej Omerit radiallahu anhu thot e kisha thot një kojshione edhe u patë mor veshna me ta që qatëherë kur shkon aj të Muhamedi sallallahu aleyhi ve sellem me ndëgjue ders apo nasihat apo të bim apo me upo me ta unë e nesha edhe i banësha pun të cilat i kun pas e kur vik aj mi ka dzeki që të shka i ka po prej Muhamedi sallallahu aleyhi ve sellem e pastaj aj nejke i këshirë ke pun e unë e shkojsha e ndëgjesha Muhamedi sallallahu aleyhi ve sellem e kur visha ja ka dzesha atina dhe thët shka ndështa nuk ka mujtë mu konë në ditë për ditë me ta por ka tentua apo këton që qaj shka të shkon mja përcjelen muhabetit, mja përcjelen lojmet, mja përcjelen dhe thot argumentit, mja përcjelen ajetit që mu konë në rjedha ditë për ditë se qka për ndodhë dhe qka për vjen dhe thot ere. Por, ka pas prej tinëve të cilët dënjojës nuk i kanë vënu e kur një qëfar dhe thot kushti, pas që ju ka interesu e dënjoja, të cilët dhe thot quhën asket e sahabeve, apo që shithojnë këto sufit, apo këto sufit e sahabeve. Ndërta dhe thot kush Ebu Hurejra radiallahu anhu, i cili e ka shëshënu Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem 4 vitet e fundit të jetës së tina. Edhe pse dhe thot shumë pak e ka shëshënu Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem, nuk ka sikur Aliu radiallahu anhu, i cili e ka shëshënu prej në fillim e tek tete sa ka vdekën, por shumë pak 4 vite, por ashtë prej sahabeve, i cili mas shumë ti ka transmitue hadithe prej pejgamberit sallallahu aleyhi ve sellem. Pse këtë çështje? Pse ka kuptue esencën e ilmit, e ka kuptue dhe më thonjën e ilmit, edhe ka li prej Muhamedi sallallahu aleyhi vesellem, që me bon dua për ta. Që shka bon dua për ta? Ka dal një dit për Muhamedi sallallahu aleyhi vesellem, edhe ka thonë në kusha shtaj, i cili e shtron gjubën e vete, e thot të ula unë e të gjubja e vetë, e të bajnë dua për ta që shka të ndëgjon prej me e më mësë marru. E qote e buhurera i pari dhe thot e shtron atë gjubën e vetë, Muhamedi sallallahu aleyhi vesellem. E atëherë ka bon dua Muhammedi sallallahu aleyhi ve sellem për këtë sahabi edhe me duajën e tina dhe thët ashtë që Ebu Hurera transmiton mas shumë të hadithe prej pejgamberit sallallahu aleyhi ve sellem. Por jo veç ki, po edhe të gjithë sahabet, po edhe gratë e pejgamberit sallallahu aleyhi ve sellem, ndërta Aisha radiallahu anha e cila dhe thët e transmiton një të tretën e shëriatit islam e sidomos në çështjet familjare, në çështje do thotë të cilat kanë të bëjnë do thotë raportin burrë gruaje e kështu me radh, ka dashur Allahu Azza wa Jall që ja ka bën nasib një gruaje të re, të mençme, do thotë njohësje e mirë e poezisë së arabëve, inteligjente, çka që me morë këtë sunet me përgjithësi të madhe e pastaj këtë sunet me apërcjell gjeneratave të cilat vijnë pas tyre. Shokët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam të cilët do thot janë të paprekshëm, shok për të cilët ka garantu Allahu Azza wa Jall në Kur'an, për të cilët ka thonë, radi Allahu anhum wa radu an, Allahu është i knasht me ta, edhe ata janë të knasht me Allahun Azza wa Jall, edhe atëherë kur kanë bon gabime, edhe atëherë kur kanë bon do thot gabime, gabime të tinve kanë konë të arsjetume prej anës Allahut edhe prej anës e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, se gabimet e tinve nuk janë kon gabime me qëllim, por janë kon gabime pi mosdijes. Pse? Se zemrat i kanë pas të pastërta me iman, edhe në zemrat e tinve nuk ka pas kokër dyshimi apo kokër nifaku apo kokër do thot lajthiti apo tradhtie. Ndërto do thot është shembulli kur Muhamedi sallallahu alaihi wasallam u patnisën për me lirue Mekën. A ka njëni prej sahabeve të pejgamberi sallallahu aleyhi ve sellem, i cili e pa shkrujtë një letër të rete farefisi i vetë. Edhe kjo njohuri mërin të pejgamberi sallallahu aleyhi ve sellem, edhe vjen kjo letër të Muhammedi sallallahu aleyhi ve sellem. Kur vjen kjo letër të Muhammedi sallallahu aleyhi ve sellem, qohët Omer radiallahu anhu, edhe kërkan prej Muhammedi sallallahu aleyhi ve sellem, që t'ja heke kokën duke akuzue këtë sahabe me një fakë. Dhe thot duke akuzue, dhe thot këtë sahabe me tradhti. Për shka tha Muhamedi sallallahu aleyhi ve sellem?
për këtë sahabi i cili ishte pjesëmarrës i Bedrit. Ndërsa ata të cilët janë kanë pjesëmarrës e Bedrit janë sahabët më të mirë. Dhe thot prej sahabeve dhe thot 10 janë ashra mubashirine bil xhenne. 10 të cilët Allahu i ka përgëzuar me xhenet. E pastaj pas atinëve 10-ve të cilët janë përgëzuar me xhenet, të cilët tut 10-tit janë kanë në luftën e Bedrit. Janë edhe ata të cilët kanë marrë pjesë në luftën e Bedrit me hadithin ku tregohet se ka ardhur Xhibrili alayhi salam edhe e ka pyetën Muhammedin sallallahu alaihi wasallam i ka thonë kush janë te ju shokët më të mirë? E ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam te na shokët më të mirë janë ata të cilët kanë marrë pjesë në luftën e Bedrit. E ka thonë Xhibrili edhe te melaçet më të mira janë ata të cilët kanë marrë pjesë në luftën e Bedrit. Se Allahu Azza wa Jalla në këtë luftë ka qenë me laçe në ndihmë sahabeve edhe Muhammedit sallallahu alaihi wasallam. E ki njeri i cili do të thotë ka qenë do të thotë këtë lajm, ka dashur me qenë në realitet, a kanë prej atinëve që kanë marrë pjesë në luftën e Bedrit. E atëherë kur kalifën do të thotë Omer radiallahu anhu që mja shkurtue kohën këtina, ka thonën Muhammedit sallallahu alaihi wasallam, ka dalë Omer, لعل الله اطلع على اهل بدر فقال لهم اعملوا ما شئتم فتقدلوا امر سندوشتا الله اشت ngrit mbi banorët e Bedrit apo mbi ata që kanë marrë pjesë në Bedër e ju ka thonë çka doni punoni. Pse? Se e kanë dëshmuar imanin e tinëve, atëherë do thotë kur akon rreziki më i madh. E kur njeriu e dëshmon, do thotë imanin e vet, çatëherë do thotë kur është rreziki më i madh, për ta më nuk ka rrezik. Dhe thot nuk ka më për ta sfida, nuk ka më për ta lejthitje. Pse? Se e ka dëshmu vetë vetin që atëre kura konën dhe thot mas zorti. Ashtu që shokët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam prej te i pari e te i fundi kret janë udul, janë të drejt që ka ju mirët lafi atinve edhe lafi atinve nuk thehet të mas. Dhe thot pi te i pari te këtë te i fundit shokët e Muhammedit sallallahu alaihi wasallam janë udul. Almisht të Allahut, kër kanë dasht me i vnu e gjisht, dini të Allahut. E kanë ditë se nuk mujnë me i vnu e gjisht kujna Kur'anit, pësa është imbrojtën prej Allahut, ati ne i kosh mi falë. Edhe e kanë ditë se nuk munden me folë për Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem. Pse edhe aja është imbrojt prej Allahut azogjel. Ashtë imbrojt dhe thot edhe ka menja, pa ashtë imbrojt edhe ka trupi. Ashtë imbrojt ka kejtë ondë. Çatar kur ka lipën do thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam bi shokëve tina që kush po del me mbrojtën janë çu shokët e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam e ka ardh ajet kuranor ku e ka mësu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thon muslim për kërkuina me të mbroj se Allahu të mbron prej njerëzve edhe ka thon pejgamberi sallallahu alaihi wasallam shkoni flenin nëpër shtëpitë juaja rahat se Allahu është ai që ka mbron mua e kanë ditën se nuk bujnë mi bë kur gjë Kur'anit sa është mbrojtur nuk mundun mi bë kur gjë Muhamedi sallallahu alaihi wasallam sa është i mbrojtur. Atëherë kujna kanë dashur apo ton me i bën kurtha edhe me i bën lagjitje edhe me i bën do thot tradhina me i bën shokut Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Qysh duke i akuzu në mënyra të ndryshme se mazjekës pejgamberi sallallahu alaihi wasallam kinse se nuk e kanë quajë emanetën në vend. Kinse se dikujna a kanë më meritor për më kanë khalife. Ai tjetri do thot e ka marrë pasuninë e filanit, ai tjetri nuk e ka kthy hakin e filanit, edhe kështu me radhë. E duke i akuzuar apo thon se janë kanë ata të cilët kanë luftuar mes veti, edhe kështu me radhë, kështu me radhë. Kush armist e dinit e prej tinëve do thot janë shiat, të cilët do thot çast shumë i kanë akuzuar shokët e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, të cilët nuk i pranojnë prej shokëve të Muhamedit sallallahu alaihi wasallam përveç se 4-5 veta. E ku nuk i pranojnë 4-5 veta, atëherë do thot faktikisht nuk e pranojnë as shëriatin e Allahut, as sunetin e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, i cili shëriat edhe i cili sunet ka ardhur nëpërmjet dorëve të shokëve të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, për të cilët përsëri po tham, ka thonë Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, khairul quruni qarni, do thot gjenerata më e mirë është gjenerata e cila do thot ka jetuar në kohën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam apo shokët e tij. Çaj i cili e ngrit zonin mbi shokët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, edhe çaj i cili tenton me akuzu shokët e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, çaj i cili don me tregu se mendimi i tinëve nuk ka qenë i qartë
apo çaj i cili mendon se ata nuk e kanë kuptuar shariatin edhe dinin, edhe çaj i cili mendon se ata nuk kanë ditë do thot me përcjell këtë emanet, do thot këto i kanë vënë gisht dinit të Allahut Azza wa Jall, duke dasht me shkatrue dinin, por nuk mujnë me shkatrue dritën, por e kanë shkatrue vetëm se vetë vetën, Allahu i shkatroft, të gjitha ata të cilët mendojnë edhe planifikojnë, që mërë me folën keq mbi shokët e Muhammedit sallallahu aleyhi ve sellem. Shokët e Muhammedit sallallahu aleyhi ve sellem, njerëz me përgjithsi matë madhe në dunja pas Muhammedit sallallahu aleyhi ve sellem, i kanë fillu punt me renë, edhe i kanë fillu punt me venë. Duke pas parasysh se Muhammedi sallallahu aleyhi ve sellem ka vdek, gjantë të cilën nuk kanë dashtë edhe me besue në momentet e para. Prej tjenëve ka qenë edhe Omer radiallahu anhu. Ska mujtë mi u mushën menja se ka vdek Muhammedi sallallahu aleyhi ve sellem. Ja shue Ebu Bekri radiallahu anhu. Njeri u maj mirë edhe maj parë i këti umeti. Njeri u shka thot për Muhammedi sallallahu aleyhi ve sellem, nëse mledhët imani i kedve njerëzve, ka një naon, edhe imani i Ebu Bekrit ka ona tjetër, do të peshon të imani i Ebu Bekrit. Edhe i del Omerit radiallahu anhu për para, edhe i thot, Omer, a nuk e këngue ajetin kuranor, këtë thot Allahu Azza wa Jall, wama Muhammedun illa Rasul, kad khalet min kablihi Rasul, e fe immate au kutile, kaleptum ala aqabikum. Thot, a nuk e ndëgjue se Muhammedi sallallahu aleyhi ve sellem, nuk ashtë kur gjonë tjetër përveç se pejgamber, sikur shka janë konë pejgamber qërë. E nëse do thot a i vritët apo vdek, a do të kishi këthiju prej dinit tina. Edhe nalët Omer radiallahu anhu se këta jetë e ka ditë përmenç. Edhe ka morë vesh shumë mirë se shka dhe me thonë kja jetë. E thot, kur më ka lexua këta jetë, Ebu Bekri, mu ka dokë se s'pari herë për e ndigjoj edhe pse unë ata jetë vesh e ka ditë përmenç. Edhe atëherë e ka kuptu një realitet. Të se në realitet mas mirë ti ka ditë me kuptu kush Ebu Bekri radiallahu anhu. Edhe pra ta syje, sahabët dhe thot nuk kanë gabu as njëherë, që atëherë koja kanë dhonë votën kujna Ebu Bekri radiallahu anhu, se akon njeri ma meritor për me i vëdheqen sahabët, se akon në shëshëru si maj madhë i Rasulullahi sallallahu aleyhi sallam, që atëherë kore ka pasë edhe mas zorti, që atëherë kore jam ledhen dhe thot ketë më shrikë, edhe kanë rrëtheku shpelën, për ka dashtë Allahu Azza wa Jall me kurtalis prej kurthave tina, e me ta anë konën kush, Ebu Bekri, radiallahu anhu, rastësin Allahu Azza wa Jall e ka përmenë në Kur'an. E qysh në kohën e Ebu Bekrit, dhe thot, janë bo ato tentimet e para, për çka? Për regjistrimin e Kur'anit. Për regjistrimin e Kur'anit. Qiki ilim, a mërvesh, për me arë të na komplet, për mos me mujt kërkush me shtinje një fethan ta, ose një kestra, apo një presje ma të vogël, dhe thot që ishin kohën e tina, dhe thot minëherë janë morën, dhe thot aksionet e para, për me u regjistruje, dhe thot, Kurani fjale Allahu Azza wa Jall. Edhe në kohën e tinëve, dhe thot, vese ashtë regjistruje, pastaj në kohën e Othmanit radiallahu anhu, ja ka nisën, dhe thot, me u shumua, edhe me u shpërnda, na për vilajete, ku i kanë morën musliman në dorë. Pse? Pse e kanë kuptuar dhe thotë rëndësinë e fjalës së Allahut Azza wa Jall. Ne tham, ilmi çka është? Ilmi është fjala e Allahut, edhe është fjala e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Po jo vetëm se Kur'anin, po edhe hadithin, fjalët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam i kanë ruajtën çast shumë, saqë tregohet se ka ardhur njëri te Omer radiallahu anhu. Edhe ka trokit në derën e tina. Po troket një herë e Omeri s'po del. Po troket për s'dytje e Omeri s'po del. Po troket për sreti e Omeri nuk po del. E atëherë e ki nisët për me hec. Kur nisët për me hec, del Omeri radiallahu anhu e shen që po hec. I thot, o ti filan, pa nalu. Nalët. Thot, po pse trokit në derën teme, që tre herë dhe tash po hec, nuk prite. Thot, nuk prita se e kum dëgju për Omeri në Alehi Selam duke thonë. Kur shkoni edhe trokit një ndirë të dikush tre herë, edhe nuk del, shkoni të shpia ju, më sprit një ma. Thot edhe shpifje biqet për nga merita, thot vallohi, nëse nuk ma gjon njoni, i cili dëshmon, që të fjallë shka pëthu ti, që i kingu, prej Muhammedi sallallahu aleyhi ve sellem, ta di se ka me denua. Atëherë thot mirë, shkoni në gjamine për nga meri sallallahu aleyhi ve sellem,
edhe thot, a ka dikush prej juve, i cili e kanë dëgjue Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, që ka thonë, kur shkoni dikun, trokitni tre herë, e nëse nuk del kërkush, kthehuni të shtëpitë juaja, paraqiten plot veta, të cilët e kishin dëgjue, këtë hadith për pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Atëherë i thonë, po, ka plot. Thot, po që po ta qojna këtë matë voglin, për neve me dëshmue, se natë mëjtë nuk po vina, po këtë matë voglin. Edhe shkojnë, dëshmojnë edhe kima i vogli për para Omerit radiallahu anhu. Pse? Se shokët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam nuk e kanë përmbledhën krejt sunetin një njeri i ketë me një ven. Dikush i ka ditë disa ajete dhe disa hadithe, dikush tjetër i ka ditë disa ajete disa hadithe, gjonë shka ka ndodhën me Omerin radiallahu anhu, i cili akon dhe tëtë khalife i muslimanve dhe ka thonë taman, shko tash je i lirë. Po po ashtu, qashtë shumë shka akon e rept transmitimi i hadithit në kohën e Omerit radiallahu anhu, që ka pas prej sahabeve, që edhe që ato shka i kanë dëgjua dhe janë konë të sakt, po duke di se janë shumë i rept Omer radiallahu anhu, nuk kanë dashtë me i folën, përshka pëse janë tutën, se mos për i denon Omer radiallahu anhu. E pastaj pas dekis e tina, sahabe dhe thot kanë transmitu e hadithe prej Muhammedi sallallahu aleyhi ve sellem, edhe ja kanë izë dhe thot me u në gjallën halom ate për suneti i Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Po ashtu dhe thot, kemi rastin tjetër, kur në një prezentim të gjenazës, ashtë regu e vlera e gjenazës, se qaj i cili një vlaut vetë musliman, ja falë namazin e gjenazës, e ka se vapin sa një kodrë e Uhudit, ndërsa qaj i cili edhe e për cilë tërte vorët, edhe priterë sa të vorosët, e ka se vapin sa dy kodrë atë Uhudit. Kër e ndëgjon këtë hadith të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, Omer radiallahu anhu, ndërsa e dini se kush akon Omeri, njeri shka e ka pas garantum gjenetin. Shtëpinë e tina në gjenet e ka pa Muhammedi sallallahu aleyhi ve sellem. E i ka thonë, Omer, kesh në gjenet e pa shtëpinë tane, ishte e kuqe. E thot, me ciglat kuqa, pa le qyshasht. A për këton, palati i tina, e thot, deshta me hinë ta, po kërë më thanë që ashte jotja, duke pas parasysh gjelozinë tane nuk hina. E i ka thonë, Omer radiallahu anhu, oj dërgumi Allahit, a të ti me pas gjelozi. E thot, Omer radiallahu anhu, a konë shumë gjeloz, po gjelozi ndaj pejgamberi sallallahu aleyhi ve sellem, nuk ka pasën. Do të thotë njeri i cili e ka pas garantum gjenetin, por çka nuk e ka ditë këtë hadith. Kur e kanë dëgjue, ka thonë, he, sa kodra të Uhudit me se vape na pas kanë kalu. E peqat herit, kur e kanë dëgjue këtë hadith të Muhammedi sallallahu aleyhi ve sellem, nuk e kalon do të thotë asni namaz gjenazës pa e falë edhe pa e përcjellën terit e vorën. Do të thotë, sahabet janë konë praktikusit më të mirë të hadithet e Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem, edhe mas shumë të shka kanë ditën dhe të të merujten hadithin e Rasulullahit sallallahu aleyhi ve sellem. Pastaj o vlezër, mas gjeneratës së sahabeve vjen një gjenerat tjetër, e cila gjenerat e ka emri gjenerata e tabiineve. Dhe të tabiin, shka dhe me thonë, që ata të cilët i kanë pa shok e Muhammedit sallallahu aleyhi ve sellem. Për të cilët edhe për ta ka folën Muhammedi sallallahu aleyhi ve sellem, ka thonë, khairul kuruni karni, thumme ledhine jelunehum. E pas tineve dhe thot, janë gjenerata shka vinë mas shokve Muhammedi sallallahu aleyhi ve sellem. Gjenerat dhe thot e dalume, edhe gjenerat dhe thot e zgjedh, të cilin dhe thot e kanë morën ilmin edhe ditunin prej kujna prej shokve të Muhammedi sallallahu aleyhi ve sellem. E pas taj, vinë dhe thot gjenerata e të rejtë, që ashtu su kushka karë në hadithin e pejgamberit sallallahu aleyhi vesellem, se tre gjeneratat janë matë dalume. Gjenerata e Muhammedit, pastaj shokve të Muhammedit sallallahu aleyhi vesellem, pastaj shokve të Muhammedit sallallahu aleyhi vesellem. Këto janë tre gjenerata të arta. Gjenerata, shka kur folet në për librat e hadithit, nëse në qatë hadith janë taba tabini, sahabi, dhe thëtë senedi që tina hadithit ashtë sened i artë. Dhe thëtë sened, dhe thot që shithojnë arab që senet dhehebi, dhe thot senedi i artë shka nuk ka, dhe thot kur një shfar dyshimi në të. E pastaj, ka thonë pejgamberi sallallahu aleyhi ve sellem, në se cilin 100 vjetë, Allahu e qënë ka një alim, ka një djetar, i cili e rinjallë këtë din, edhe e për cilë dhe thot këtë din. E isha Allah, Allahu azza wa jall, na i ban nasib dhe thot me i pa ata bura të cilët Allahu Azza wa Jall i rinjall edhe i qetë në si përfasin e tokës për me hecë këtë din për para. Aldezen, sahabet
edhe tabiin, edhe taba tabiin, janë dhe thot njerëz të cilët mas shumë ti e kanë rujten këtë din, edhe mas mirë ti kanë ditë me komentue, edhe mas mirë ti kanë ditë me praktikue, dhe thot dinin e Muhammedi sallallahu aleyhi ve sellem. Pastaj, pastin vje, vjen generata e ulemave të fikhut edhe generata e ulemave të hadithit, të cilët kanë hecen me mija kilometra për me shkua dhe me ndëgjue hadithet për Amerit sallallahu aleyhi ve sellem, e pastaj ato hadithet të për Amerit sallallahu aleyhi ve sellem me i more, me i registruhe, e pastaj, kur ti registrojnë, prej tine dhe thot me nxerë ahkame dhe me nxerën regula. Ndërta dhe thot ashtë Ebu Hanifja, ndërta ashtë Maliki, ndërta ashtë Shafiu, ndërta ashtë Ahmet ibn Hanbeli, ndërta ashtë Evzaiu, ndërta dhe thot janë edhe shumë shumë ulema tjerë të cilët ndoshta asnjëherë nuk janë kina nije emnat, por janë nëpër librat e hadithit. Motoja tinëve shka akonën, qëllimi tinëve shka akonë, qëllimi tinëve akonën dhe thot që me i morën argumentet e pastërta, me i morën hadithet prej njerëzve të cilët nuk kanë dyshim, e pastaj kur i kanë morën argumentet dhe hadithet, i kanë thonë fetfat e tinëve duke u mbështeten në fjalët e Allahut edhe duke u mbështeten në fjalët e Muhammedit sallallahu alaihi wasallam, të cilat janë të argumentuame. Ashtu që prej tinëve imamëve të mëdhaj është mendimi çka mendimi i tinëve është mendimi i Muhammedit sallallahu alaihi wasallam. Edhe nëse mendimi i tinëve vjen në kundërshtim me fjalët e Muhammedit sallallahu alaihi wasallam, ka thonë merrni fjalët e tona, gjuni për muri e punoni me fjalën e Muhammedit sallallahu alaihi wasallam. Për ata syje shpesher shifët në për librat e imam Shafiut për shemëll, që që kanë përmend djetartë, që nëzonsat e tina thojnë për imamin se e ka thonën që të fjallë, ndërsa imamin se ka thonë atë fjallë heqë, por e kanë thonën që atëre kër e kanë gjetën të thotë hadithin e vërtet, e thojnë me pasarë ki hadith tërë të imam Shafiu, edhe imam Shafiu e kishtë thonë të thotë që të fjallë, apo e kishtë thonën të thotë që të lafë. Dhe thotë janë konën pasus të mdaj, të sunetit të Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ashtu që kanë thonë në fjallën, krejt fjallë dhe thot, këthehen mas përves të fjallës së Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Dhe thot, fjallë e Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem nuk këthehet të mas. Duke pas parasysh se ki ilëm dhe thot e ka vlerën e madhe, edhe Allahu Azza wa Jall ka dashtën edhe i ka zgedh mas parherë Gjibrilin, e pastaj e ka zgedh Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem, e pastaj e ka zgedhën ka shokët e Muhammedit sallallahu alaihi wasallam, pastaj ka zgjedhën sahabët, tabiin, taba tabiin, e pastaj do thot se cilën shekull Allahu azza wa jall ka quhe ulema, ka quhe njerëz për me përcjell këtë emanet, e në përdorën e atinëve gjenerat pas gjenerate ka ardhur kë emanet tek tërë ndurt e tona, i pastër, i kullum, i kfjell, çashtu sikur shka i ka zbritën Muhammedit sallallahu alaihi wasallam, Allahu qoftë razi dhe i kënaqt mbi gjithë ata. O vëllezër, pra të syje pra, janë disa çështje të cilat na duhet seriozisht me i kuptue edhe me i morën vesh kur kemi të bojna me djetartë edhe kur kemi të bojna me ulemon. Se ulemoja edhe djetartë nuk janë të thot njerëzit tjesht, po janë njerëz të cilat Allahu i ka zgjedhë që misionin e tinve me qiten në sheshe dhe me qiten në dritë. Nëse e merë edhe analizon edhe studion jetën e një alimit matë tjesht, i cili dokën në synin ton i thjesht, nëse e merë dhe analizon jetën e tina, shka ndështa për neve dokët ma i thjeshti, ki me pa se mund të madhë, ka shkrije për me arë tërë të qaj ilëm, edhe mund të madhë, ka shkrije që për me përcjel qatë ilëm, edhe mund halamat madhë, ka shkrije dhe thot që për me praktikue dhe thot qatë ilëm. Që kur nalesh edhe analizon jetën e tina, edhe orët e tina, se sa mire dhe thot, duke i mësu talebet, e sa mire duke shkru, e sa mire duke i ledzue, kime pa dhe kime thonë, subhanallah, po ku pe marka ki këtë kohë, e qysh Allahu Azza wa Jall, po e ngri këta, po e fornizoj ka këtë njeri, edhe qysh bëhot i dare këtë njeri. Po bëhot i dare pse, se Allahu që ashtu ka dasht me ngrit, edhe me quhe për para, për shkap se ja ka dhonë një emanet të madh, aja është dhëtët me përcjell këtë din të umeti Muhammedit sallallahu alaihi wasallam. Ulemat o vlezen, janë njerës të cilët i donë Allahu, atina i kosh mi falë. Thotë Allahu Azza wa Jall në Kur'an,
إنما يخشى الله من عباده العلماء. علماء يعني أتا تسلت يكان فريق الله عز وجل. دستا چاي شكا يكا فريق الله الله يدان چطا. دستا چاي تلي نو كيكا فريق الله الله عز وجل چط نيري نو كدان. ما شوم تي شكا الله تيكان فريق. إذا ما شوم تي شكا الله تي بوين رسبكت. إذا ما شوم تي شكا نيوفين هاكونا الله. إذا ما شوم تي شكا دين مبون ذكر الله. Edhe mas shumë tishka din me kalzue hakin e Allahot. Edhe mas shumë tishka din me tregue drejtsin e Allahot, kush janë? Janë ulemaja. Për këtë qështje pra, pasi që këta janë njerëz të cilët Allahu i donë mas shumë ti, edhe ju frigohen Allahot mas shumë ti, e jo një ashtë që mas shumë ti me i dashtë ka uleman. Edhe kur përmenet dhe thot emni i tinve, edhe kur përmenet vepra e tinve, kur përmenet punët e tinve, dhe thot me kërkuna për to që Allahu me i mëshirue edhe me afal gabimet nëse kanë gabu dhe nikun, që nuk ka njëri i pagabime, dhe thot i pagabushëm është kush, vetëm se Muhammedi sallallahu alaihi wasallam. Po edhe gabimet e tinve nuk janë sikur gabimet e tona, se ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, se cili mujtehid do shpërblehet për ijtihadin e tina. Dhe thot se cili mujtehid, dhe thot se cili alim, do shpërblehet për ijtihadin, për punën e tina. Nëse e ka qilue, i ka dy shpërblime, po nëse nuk e ka qilue, e ka një shpërblim, pse ashtë mundue. Dhe thot, ashtë mundu për martër të haki, po sun ka ardhë, e ka shpërblimin që am mundu. Po që ati shka sun e ka qilue, Allahu nuk e denon, edhe nuk i vënon dhe thot, faj. Nësa qaj i cili ka bon ijtihad edhe ka ardhër të haki, i ka dy shpërblime, isha Allah Allahu Azze wa Gjell në nxalë me ta. Ulemaja o vlezen, a e dini se kush janë ulemat? Ulemat janë kandilat shka bojnë drit umetit Muhammedi sallallahu alaihi wasallam. Janë ulzuesit më të mirë në punët e tona dunjojës edhe të ahiretit. Janë njerëzit shka din mas mirë ti me na këshilue. Janë njerëzit shka mas shumë ti kanë rahmet. Janë njerëzit shka mas shumë ti kanë urtësi. Janë njerëzit shka janë ma të rima piketve neve. Ulemaja o vlezër janë njerëzit të cilët e shofin rrugën larkë. Janë njerëz të cilët shofin edhe mas kodrave. Janë njerëz të cilët din mi planifikue gjonat të cilat do të vinë. Janë njerëz të cilët din me ditë se kur bëhet domi dhe kur bëhet sevapi. Janë njerëz të cilët din mi matën gjonat. Janë njerëz të cilët din me urtësi me i tej kalu problemet. Janë njerëz të cilët mas mirë të din me të këshillu. Për çka? Për atë arsye se Allahu Azza wa Jall i kanë ngrit me ilmin e vet. Për atë arsye se e kanë kuptue sunetin e Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dhe sa na në fillim që ka tham, ilm është fjale Allahut edhe fjale e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Ilm dhe thot është qaj që nuk gabon, e qaj i cili armatosët me parime edhe me vaga të cilat janë të pagabushme, edhe qaj i cili armatosët me hadithet pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, që ki njeri pra nuk mundet me të udhëzue, apo nuk mundet me të këshilue për kur gjo tjetër përveç e për të mirë. Këto kush janë? Këto janë ulemaja të cilat i ka zgjedhën Allahu atina i kosh mi fal, inshallah Allahu azza wa jall na rinjall edhe na bashkan jet me ta. Çatëherë kur vjen fundi ulemave, çatëherë kur nuk ka do thot ulema, të cilët e kanë kuptue ajetin, edhe kanë kuptue hadithin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, çashtu që kanë kuptue gjenerata e parë, atëherë do thot priti fitnet e mëdha, edhe priti do thot problemet e mëdha. Pra ta syë do thot ka ardhur në hadithin të cilët transmeton Buhariu dhe Muslimi, ku thot Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, inna Allah la yaqbidu al-ilma intiza'an yantazi'uhu min sudur al-ulama. Allahu ket ilm nuk e ngrit duke ja morën prej gjoksave ulemave. Do thot hala nuk ka ndodhur në histori islame që dikush më kanë alim e cili ka kuptuar ajetin, e ka kuptuar hadithin, e pastaj ka punuar me to, edhe për më një herë Allahu më ia mor ilmin edhe me lanë këta, me dhon fetvaja me xhehen, edhe me dhon fetvaja pa dituni. S'ka si shembull. Për çka? Allahu Azza wa Jall ja qon smundjen, apo ja qon vdekjen, e vdekja alim, e kur vdekji, me ta vdekje edhe kush? Ilmi tina, vdekje edhe ditunia e tina, e pas taj kush meti si përfaqin e tokës? Mesin si përfaqin e tokës gjahilat, mesin si përfaqin e tokës ignorant, ata të cilët si kam sua jetet e Allahut, edhe nuk i kam sua hadithet e pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, edhe japin fetfa pa ilm. Dhe thot ato japin fetfa, dhe thot diçka kalzojnë, pa edhe fetfaja dhe thot ashtë pa ilm, e qojnë delalet vetë vetin, edhe i qojnë delalet
edhe ata që i kanë për rreth veti, inshallah Allahu azza wa jall na ruan prej atinëve, të cilët bëhen ulemo, edhe të cilët do thot japin ilm pa ilm, do thot japin fetva, do thot pa mos e mbështeten, do thot ilmin e tina në fjalët e Allahut edhe në fjalët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. O dhezën, ulemoja janë njerëzit të cilët Allahu azza wa jall ka dashur dhe ka shluar rahmet mbi ta. Se me kuptu një ajet të Allahut dhe me kuptu një hadith të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, nuk është që ti je një burr i mirë, po Allahu ka dashur ti edhe ta ka mësuar çat ajet, edhe ta ka mësuar ty çat hadith. Për atë arsye thot Allahu azza wa jall në Kur'an, "Yu'ti al-hikmata man yasha." Allahu kujna don mi dhon urtësi ia. E dietarët kur e shpjegojnë fjalën urtësi, thonë se urtësia është Kur'ani edhe është suneti i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Dhe thot Allahu i ka zgjedh ulemat, edhe i ka dasht ulemat, e pi rahmeti që ka e ka Allahu azza wa jall ndaj çatinëve njerëzve, ja ka dhënën do thot çat urtësi. Pra ato syje, pra ulemoja janë njerëz të cilët Allahu azza wa jall ka shluar mëshirë dhe rahmet ndaj ta. Pra ato syje, pra Allahu azza wa jall ju ka dhënë atinëve urtësi edhe hikmet. Thot fak ومن يؤتي الحكمتك فقد أوتي خيرا كثيرا أشاتين فشكا الله عز وجل يكاظون كت أرسي أذ يكاظون كت دطوت حكمت يكاظون شمت ميرا أيوني أشكا أشت أيوني أشت أشاتين أشكا الله عز وجل يكاظون أرسي أذ أيوني أشت أشاتين أشكا الله عز وجل يكاظون حكمت يكاظون شمت ميرا مكون قد تنفى شي أذ نامي برفيتو بيا تنفى تميرا تينا سكو داني كوشن كت دنيا شكا شم بارا edhe ka shumë vila, edhe ka shumë sene, kina qef më konë gatina, qka? Që ndoshta da njëherë në ashtit e vila e vetë, apo në ashtit e bazendi e vetë, ose në ashtit me kjerën e vetë, ose në ep një drekë, edhe kështu më ratë. Po këtë janë të mirat e kësaj dunjojës, ndërsa ilmi, ashtë e mira e dunjojës edhe ahiret. E kur jenë shëshni me ulema, jenë shëshni me ka, me njerës të cilët Allahu i ka dashtën, edhe ja ka dhonë në rahmetin e vetë. E çatina që Allahu azza wa jall ja ka dhënë në mirësinë, edhe ja ka dhënë urtësinë, edhe i ka dhënë shumë të mira, do thotë ti spaku mundesh me u përfitue prej të mirave të atina, duke mos e kuptu, po më vonë do thotë i shef se këto të mira edhe këto nimete i ki, për atë arsye se je shoqënuar me çat alim, me çat njeri që Allahu azza wa jall i ka dhënë rahmet edhe i ka dhënë të mira. Ilmi vëllezër është do thotë një dritë, është një nur, është një sen që ka shumë largë sheh. Thëtë Allahu Azza wa Jall në Kur'an, kul, hadhihi sabili, ed'u ila Allahi ala basiratin. Thuja Muhammed se kjo është rruga e jeme. E në këtë rrugë dhe thotë unë nuk thiri me ignorancë, po thiri dhe thotë me shka? Me dritë, thiri me drejtësi, thiri me largë pamësi, thiri me qëta shka e kamësue, Allahu atina e kosh mi falë. Dhe thotë qëta shka Allahu Azza wa Jall ka dashtë edhe ka zgjedhë, edhe ka shtin rinë në alimave, dhe thot janë njerës të cilët largë shofin, qashtu su kushka ka ardhë në hadithin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, ku ka thonë, it të kifi rasët el mu'min, fe innehu jera binuri la, keni kujdes, dhe i largë pamësisë së besimtarit, ha? Keni kujdes, dhe i largë pamësisë së alimit, se a i shef me ka, me dritën e Allahot atina i kosh mi falë. Women i ptega, wa subhanallahi wa ma ana min al-mushrikin. Pastaj thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, wa man ittaba'ani, edhe ata të cilët e pasojn Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, i lartësuar koft Allahu, e Muhammedi sallallahu alaihi wasallam nuk ka as të thot prej mushrikëve. Çaj i cili do thot Allahu azza wa jall i ka dhënë ilm, edhe punon sipas çatina ilmit, i ka dhënë do thot largpamësi, edhe dhe thot nuk ka prej mushrikve, po ashtë prej atinve shka e fanderon edhe lavdon Allahun Azza wa Jall. Djetarët janë ata të cilët mas mirti i din realitetin e gjonave, mas mirti e din historien, mas mirti e din se që shka ndodhën ndodhit. Pse? Pra të rësue se janë armatosën me ditunina Allahut Azza wa Jall. Të to dhe thot ashtë ursia, të to dhe thot ashtë mirësia, edhe të thotë thot, ashtë larë pamësia. Thotë Allahu Azza wa Jall në Kur'an, kul inni ala bejjineti mi rabbi, thuj atinve, se une që tash kam të folën, nuk jam të folë prej hamendjes, por jam të folën duke u bazuar në argumentet, në delilet,
në gjykimet të cilat mi ka dhënë Allahu Azza wa Jall. Edhe një dietar do thotë kur fol për një çështje, do thotë ajo çështje është e bazuar në fjalët e Allahut, është e bazuar në fjalët e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, ndërsa fjalët e Allahut dhe fjalët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam janë argumenti më i qartë kur asnjëherë nuk gabojnë, edhe çaj i cili fol me to, asnjëherë do thotë nuk gabon, po gjithmonë do thotë peshojën e ka, çashtu sikurç ka është e drejta dhe çashtu sikurç ka është realiteti. Atina i kosh mi fal. Ilmi apo ditunia apo alimat janë ata të cilët na mësojnë neve se çish me ardhur te xheneti. Janë ata të cilët neve na mësojnë se çish mu largue prej xhehenemit. Se vetëm se me ilm të shnosh e me dituni të shnosh, e cila mirët prej alimave të shnosh, fitohet xheneti. Nëse e ki ilmin prej alimit i cili ka frikë Allahut, ilmin prej alimit i cili fol me argumentet e Allahut dhe me hadithet e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, e ke afru vetë vetin nga xhenetit. Thot pra pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në hadithin të cilin e transmeton Muslimi, men salaka tariqan yaltamisu fihi ilmen sahala Allahu lahu bihi tariqan ila al-janna. Çaj njeri i cili e merr një rrugë, në të cilën rrugë ka dëshirë me mësu ilm, me mësu dituni, me mësu fjalët e Allahut, edhe hadithet e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, Allahu ja ka lehtësuar që tina njeriut që për me ardhën terit e kushka të rruga e gjenetit. Dhe thot, ilmi është rruga shka të kalzon si qish me shku të gjenetit. E këtë rrugë mas mirë ti kush din me kalzue, din me të reguat dhe thot, djetarët, din me të reguat dhe thot, njerëzit e menqëm, njerëzit të cilve Allahu Azza wa Jall ju ka dhon urësi edhe ju ka dhon dhe thot, mirësi. O vlezër, mos harani se njerëzit ma dashun në sipërfaqen e tokës kush janë ulemaja. Do thot mas dashët, njerëzit më dashët do thot në sipërfaqen e tokës janë ulemaja. Për ata syje pra çaj i cili i don ulemat, do thot vetëm se me i dash ulemat është një fitim i madh shumë. Ka ardhur në hadithin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, ka ardhur njëri dhe i ka vetë ka thonë, o i dërguami Allahit, ka një njeri i cili i don alimat, por nuk ka ilm sikur ata që kanë. Do thot unë i dua ma ilm sikur ai nuk kam. Po i don ata të cilët janë punëtor, shka falin namaz, e agjinojnë Ramazan, e japin zeqat, por ai ka namazi, e ka zeqati, e ka agjinimi, dhe thotan shumë i dop, ama i don ata. Ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, el mer'u ma men hab. Njeri do të jetë me çata çka ai e don. Do thot vetëm se me dasht alimin, do thot vetëm se me dasht alimin, është fitim i madh. Fitim dunjo edhe është fitim në ahiret. Pse? Se në ahiret ki mu kon me qëta që ka e don. E kure ke dash do thot një alim, edhe pse nuk e ki ilmin e tina. E kure ke dash një zahid, edhe pse nuk e ki zuhdin e tina. E kure ke dash një teki, edhe pse nuk e ki takvallokin e tina. Kemi imit edhe kemi shpres se kina mu konën do thot në shëshnijin e tina, shëshnijin e tinve, sikur që e ka përmend do thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në hadithin të cilën transmeton Buhariu dhe Muslimi, el mer'u ma men hab, njeriu do të jetë me ata të cilët ai i don. Po ashtu pra, dashja e ulemave, dashja e alimave, dashja e sahabeve, dhe thot, ashtë një prej kushteve, më konë në gjenet me ta. Thot Allahu Azza wa Jall, ma alledhine en amallahu alejhim, dhe t'jen dhe thot, me ata, me të cilët Allahu është i knasht, ma nibijin, me pejgamberët, wa siddiqin, me ata të sinqertit, wa shuheda, me dëshmorët, wa salihin, me ata të cilët janë, salihina për burat mirë, vë hasene, ula i ke rafika, e sa shëshnije mirë që është kjo. Inshallah, Allahu Azze o Gjell, në rinjallë dhe thot në shëshnije në tinve. Qëtër kërë Allahu Azze o Gjell, ja ban nasib, dikujna për me i dashtën ulemat, Allahu Azze o Gjell dhe t'ja bojnë nasib dhe thot më ukon shëshnije në tinve. Ki njeri dhe thot i cili i donë ulemat, edhe punon si pas ilmit të tinve, nuk gabon dunjoas, nuk gabon në ahiret. Po në koft edhe prej gjunahqarve më të mëdhaj. Ka orë në hadithin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, se në gjunahqar i madh, ku ka ullin në një shëshni, ku ka kone shëshnia e ulemave, njerëzve të cilët përmendin fjalët e Allahut, edhe fjalët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, e kanë ardhë me lashët edhe i kanë thonë, o Zot, në mesin e tinëve ashtë edhe një gjunahqar i madh shumë, dhe thot i cili nuk meriton me u fal, nuk meriton dhe thot ki rahmet, pse shumë gjunahet mdoja, po që u gjind
mesin e ulemave edhe në fjalimin e tinve, në tubimin e tinve. E ka ardhën dhe thot përgjegje prej Allahut Azza wa Jalla, qashtu su kush ka ardhën në hadithin të cilin e transmiton Buhariu ku thot, walahu kad ghafard, edhe ata thot e kum fal, dhe thot edhe atë gjunahqarin, Allahu Azza wa Jalla e ka fal. Pse? Humul qawm, dhe thot pse? Se ulemaja janë një popull, ha? La jeshka bihim gjelisuhum, dhe thot nuk mundet me shku poshtë qaj shka ullet me ta. Dhe thot më konë edhe gjunahqarin maj madhë, edhe më konë qaj i cili je i mosht me gjunahe mas shumë ti. A ullin mesin e ulemave, vetëm se ullja në mesin e tinve, ashtë prej Allahut Azza wa Jalla një selam, i cili selam ta jep me kuptue dhe ta jep me dije se ti tu kanë falë gjunahe. Dhe thot, o vlezër, prezenca për para alimave, prezenca për para mezlisive tinve, prezenca për para ligjeratave tinve, kur gjonë nëse nuk fiton, dhe thot, nëse nuk metë në krye asë një ajet, nëse nuk metë në krye asë një hadith, ka me të metë ajo që Allahu Azza wa Jalla ka dashë edhe ti ka fshinje gjunahet, pse? Se gjete kohë me ullën me njerëzit të cilët Allahu i donë ata. Për këtë çështje pra, dashuria ndaj ulemave edhe dashuria ndaj ilmit, ashtë do thot një pun e madhe shumë, të cilën do thot duhet me kuptu na pak ma shumë edhe ma gjanë. Qish duhet me kuptu ma shumë edhe ma gjanë? Duhet me kuptu do thot ma shumë edhe ma gjanë, ashtu që nëse dikush prej ulemave na porosit me u konë të devotshëm, duhet me u bon të devotshëm. Nëse na porosit me lanë një çështje, duhet me lanë një çështje. Po nëse na porosit me punu një punë, duhet me punu qatë punë. Po nëse na porosit për më konë dërushëm, duhet me u bon dërushëm. Nëse na porosit që për me respektu dhe një kanë, duhet me respektu. Pse? Se larpamësia e tina ashtë ma e madhe se larpamësia e jote, e jo su kërshka shpesh herë ndohet në përmezlise të pajtimeve, edhe në përmezlise ku do të më morë parasysh fjale e hoqës, e a i thotë o hoqë, unë e zdo respekt ndajteja, ma unë e kuvnue me nënteme edhe unë e qështu me ndaj. Dhe thotë kjo ashtë një gabim matë madhë, kur dhe thotë njerëju e banë, kur menën e tina e qëtë për para menës e alimit, ndërsa aj nuk për të këshilon, edhe nuk për të udnon për kur gjonë tjetër, përveç se për të mirën tane, për interesin tanë, për ardhmërin tanë, për dunjojën tanë, për ahiretin tanë. Që atëherë kur nuk ndëgjohet fjala e alimit, atëherë do thot bëhet zullumi. Që atëherë kur nuk respektohet fjala e të diturit, që atëherë do thot mirët në përkam haku. Që atëherë kur nuk respektohet fjala e alimit, që atëherë do thot vjen tërë të gabimi, pse? Se nuk kanë punu me dritën, të cilën dritë Allahu Azza wa Jalla ja kalon mesin e tinve, se thamë se ulemat janë drita apo janë kandili i këti umetit. Qa i cili nuk donë me pranu që të kandil, e ka refuzu dhe thot fjallë në Allahut edhe fjallë në pejgamberi sallallahu aleyhi ve sellem, pse se pejgamberi sallallahu aleyhi ve sellem përthot, el ulema u varathetul embia, dhe thot alimat janë pasarsit e pejgamberit, e kur nuk përdonë me ndëgjue pasarsin e pejgamberit, atëre ta di se rezultati jatë ka më konë zero, se nuk e dashë me praktiku fjallë në Allahut edhe fjallë në pejgamberit sallallahu aleyhi ve sellem. E jonja pra vlezën ashtë që me u konë shëshni me ulemat, edhe me përfitu prej regullave tinve, prej nasihateve tinve, edhe ato regula, edhe ato nasihate do thot me ishtin në praktikën ton, edhe me ishtin në përpun e tona. Për të asyje pra, ulemaja do thot janë ata shka mas shumë ti meritojnë me u respektue, shka mas shumë ti meritojnë me u nderue, shka mas shumë ti meritojnë me u folë mirë për ta, shka mas shumë ti meritojnë do thot me u përmendën fjale e tinve. Ulemaja janë njerëz të cilët edhe ku të vdekin, ju qohët rahmet atinve. Dhe thot, edhe ka vdek, ka shku prej kësaj si përfaqë, për sëri, dhe thot, ju qohët rahmet. Thot, Allahu Azza wa Jalla Kur'an, وَالَّذِينَ جَاءُ مِنْ بَعْدِهِمْ يَكُولُونَ رَبَّنَا اغْفِرْ لَنَا وَالْإِخْوَانِ لَلَّذِينَ سَبَقُونَا بِالْإِيمَانِ. Edhe ata të cilët, dhe thot, kanë orë pas tinve, dhe thot, pas alimave, çka thojnë, o Zot, na fal neve, a kupton? Po fali edhe vllaznitë tonë, të cilat janë konë për para neve, të cilat janë konë të armatost me shka me iman. Wala të gjalë fi kulubina gille lille dhina amenu, edhe mos në zemra tona, kur një shfar haseti, apo kur një shfar gjelozije, ndaj atinve të cilat kanë besue, Rabbena inne ke raufur rahim, o Zotë jonë, ti e rauf edhe ti e rahim, ti e më shirëshëm, edhe ti e cili shumë falë. Dhe thot ulemaja o lezën, janë njerës të cilat nuk kanë haset, ndaj atina halimi që ka konë për para.
por me çdo krenari, edhe me çdo respekt, edhe me çdo mirëseardhje, e thot fjalën e alimit që ka kon për paratina, e tregon mendimin e tina, duke respektue dhe duke ngritën, pa marë parasysh se ai alim, a kon për atinëve që ka i ka transmitue hadithet e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, a kon për atinëve që ka i ka komentue, do thot argumentet, apo hukme të cilat nxjerrën do thot prej çetina ajetit apo prej çetina hadithit të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Për atë arsye do thot ka ardhur në librin e Tahawiut ka thonë prej besimit të ehli sunetit asht prej besimit të ehli sunetit asht do thot me fjalë me fol fjalë të mira për ulemat me i respektu ata me i ngrit ata me punu sipas veprave të tinve edhe çaj njeri i cili e zgat gjuhën e vete edhe fol kundra sahabeve, apo fol kundra tabiinve, apo fol kundra imamave të partë të selefit, apo fol kundra ulemave, që kinjeri e ka devijue rrugën e drejtë. E sakë si e shembuj kemi, shka kur dikush donë me drejtue ka kodrën, donë me drejtue dilin, donë me drejtue që ata shka Allahu Azzawajal e ka ngritën, e ajë donë mi ka dzu dhe thët gabimet e tina, që ki do të të adini si ka devijua dhe ka dalë prej rrugës së drejt. Inshallah Allahu Azza wa Jall na drejton edhe na regulon edhe na këthen ka hajri. Duke pas parasysh se ilmi o vlezër ashtë një sen shumë i ram, edhe ashtë një sen shka shumë shpërblehet, edhe ashtë një sen shka ndoshta na nuk mujna me arrit, por nëse na nuk mujna me arrit, spaku qka ashtë, spaku ashtë bile që e vladve tonë, avo fmive tonë, t'ja porositna, apo t'ja bojna emanet, që ata më konën, pre atinve shka mirën dhe thot me ilëm edhe me dituni. Nëse donë Allahu Azza wa Jall që evladin tanë, me t'a bon prej alimave, me t'a bon prej atinve shka e përcjenin fjallën e Allahut edhe fjallën e pejgamberit sallallahu aleyhi ve sellem, kimi apo hajrin dunjoa dhe në ahiret. Ka thonë pejgamberit sallallahu aleyhi ve sellem, se njeri u këtë vdes, ju më shjelën këtë tefteret, me prej ashtim të regjonave, edhe për atinve të regjonave kanë thonën Waledun Salih jedë u leh nëse mas veti kalon një evlat të kajrit i cili ban doa për ta ndësa evlat i kajrit cili ashtë ashtë qaj alimi i cili e kam suhe qatë doajën e cila doa dhe thot kërkon prej Allahut që ti me të bo makfiret dhe thot nëse donë Allahu Azza wa Jall e me të bo për atinve qka ka me quhe me mësue këllu Allahin e ka me quhe me mësue rrugën e kajrit qatë rrugët kajrit të cilën ti ja ke mësue sot e vladit tanë, kemi apohe kherin dunjo, po kemi apohe kherin edhe ku daqë për para Allahot Azzawajal prej istikfarit të cilin e ka muaj për tyje. E lusë në Allahot Azzawajal me në bon prej atyreve të cilet e mësojna ilmin edhe respektojna ulemat prej atyreve të cilet dina me nejt me ulemat edhe me ingrit ulemat prej atyreve të cilet dina me përfitu prej ilmit tinve edhe prej atyreve të cilët i ngojnë akshillat edhe urnat e tinve. Aqulu qawli hadha wastaghfirullaha li wa lakum.